Një entuziazëm i madh për fitore po shihet në sytë tuaj, kështu ju thanë banorëve të lagjës Brekoc të Gjakovës, kandidatët për deputet nga Partia Demokratike e Kosovës. Partia Demokratike, koalicioni përfitori, misioni 3 është subjekti më i madh në vend dhe aktualisht është më i madh edhe në Gjakovë, sepse së bashku i kemi 10 asambleista bashkë me Partinë e Drejtësisë. Tash jemi në misionin i cili është kërkesë i gjithë qytetarëve të vendit, është i harmonizuar me interesat e secilit qytetar pa dallim partije politike. Misioni i ri është mbi librezat partijake, misioni i ri është në interes të gjithëve, sepse përfshin 3 shtylla. Përfshin zhvillimin ekonomik, për të cilin ka nevojë shumë ky vend, përfshin mirëqenien qytetare dhe përfshin fondin e punësimit, ku mbrenda fondit të punësimit janë të parapora që mbrenda 4 viteve të hapen 200.000 vende të punës në Kosovë. Të kërkojmë mbështetjen e juaj që ne të jemi zë i fuqishëm në Parlamentin e Kosovës. Dy jemi shumë atë fuqishme që të përcjellim brengat dhe hallet e juaja. Të gjithë jemi entuziast për misionin e ri, i cili është mision për hapjen e vendeve të reja të punës, mision për të ardhmen e sigurt dhe me perspektivë, misioni i cili më së miri adreson nevojat dhe aspiratat e popullit të Kosovës, thanë partnerët e koalicionit. Jemi parti e vlerave, jemi parti që i nevojitemi pro-Evropës, base edhe këta Partia Demokratike janë pro-Evropian, prandaj po ju them se një rrugë shumë të shkurtë kemi bën base fushata ishte vetëm 10 ditë. Vetëm besoni, ndina shumë mirë që e kam bën me këta kolegë rrugtimin e përbashkët në kërkimin e votave. Pas ditë qershori, si fitues i madh i këtyre zgjedhjeve, pas 6 muajve do të fillojë ndërtimi i autostradës që do ta lidh komunën e Gjakovës me autostradën e Kombi. Misioni i ri si vizioni i qeverisjes së ardhshme është e vetmja mundësi për mirëqenie të përgjithshme u potencua në Brekoc.